Sa i përket depresionit, depresioni nuk është rezultat I besimit të dopt. Kemi hasë njerëz të cilët kujdesen me dhikër, janë namazli, janë që agjerojnë dhe bëjnë dhikër dhe namaznate, me gjitha ta janë depresion. Pra depresioni asë mund, e cila lip shërim dhe lip trajtim, mi për nuk është rezultat I imanit të dopt. Për shkak se disa mendojnë se është rezultat I imanit të dopt dhe kështu dëshpërohen me Allahun e tyre. Mirë po, depresioni është sprov që lipet nga njeriu të banë durim dhe sabër. Dhe Allahu ata që I don I sprovon. Pasi që të bëhet sabri dhe durimi, gjithashtu të lakmon në shpërblimin Allahu. Nga se ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nuk e godit besimtarin një dert, një gajle, një breng, një mërzi. Derisa dhe një therë me inkam vetëm është pastrim për ta dhe ngritje në shkallët më të larta të xhenetit. Depresioni është sëmundje që lip trajtim nga ana mjekësore. Pasi që ti mirë sebebet e mjekësisë, atëherë ti mbështetesh Allahut Azza wa Xhel. Nga se mjeku apo ilaçi I mjekut nuk ka shërues në vetë. Ai që shëron është Allahu. Për këtë arsye ti kushtosh rëndësi mjekimit nga se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka uzu, na ka orientu dhe na ka mësu që ne kur të hasmi me një sëmundje që të kërkojmë ilaçin dhe të trajtojmë atë sëmundje siç na uzojnë mjekët. E pastaj të mbështetemi Allahut. Pastaj të kërkojmë lutje dhe të përmendemi Allahun Azza wa Xhel sa më shumë. Nga se siç kanë thonë disa dietarë, ai që arrin të zbulon sëmundjen në fillim me anë të dhikrit, me anë të përmendjes së Allahut, ka mundësi që dhikri të ndihmon këtë njeri që ta tej kalon këtë krizë. Pra përse depresioni nuk ka qenë prezent në gjeneratat e kaluara, për shkak se ata kur janë sprovu e kanë ditë se sprova është mirësi që Allahu Azza wa Xhel e ka zgjedhë për atë që ta sprovon dhe ta pasron. Kurse ne jemi të likësht jo në çështjen e besimit, po në çështjen e një elementi të caktimit të Allahut Azza wa Xhel. Pra të përmirësojmë raportet me Allahun Azza wa Xhel, në veçanti në çështjen e kaderit dhe kadas Allahut, e pastaj të mjekomi, të trajtomi pej anës e mjekësisë, të I përfillmi udhëzimet e tyre dhe s'ka dyshim se këtë çështje duhet ta konsiderojmë sprovë. E në këtë dunjo çdo njeri është I sprovuar. Dikush sprovohet me mirësi e dikush sprovohet me skam. Dikush sprovohet me smunje, pra sprovat e ndryshme janë, si thonë te Abdullah Mesudi, mos me qenë këta sprova ne kesh mi dalë në ditën e gjikimit falementuat, s'kish mi pas asgjo me vetë. Pra konsideroj këtë sprovë prej jonës Allahut, që ai ta ka qenë që të sprovon të të shef se qëpar po vepron dhe është ai cili e largon dhe s'ka dishim se s'ka smunje që s'ka ilaç përveç e plejtësia dhe vdekja si që kanon në hadithet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam.